Përdorimi i viktimologjisë si metodë politike e kombinuar me teatralitetin dhe agresivitetin ndonë se në një plan afatshkurtër mund të ketë efekte befasuese, besoj se në planin afatgjat mund të jetë vetëse kundërproduktive. Respekti për drejtësinë ndërkombëtare, respekti për fshinjët është një parakusht për stabilitetin, sigurinë dhe demokratizimin e mëtejshëm të rajonit.